Përleshit me sifozëve penguan Superkupën në basketbol për meshkuj të luaj mbrëmjen e Saintes. Përkrasit e Tiranës dhe Vllaznisë u përplasën fillimisht jashtë dhe më pas brenda pallatit të sportit Aslan Rusi. Në situatë të tillë, basketbollistët amerikan të Vllaznisë nuk e kishin përjetuar më parë. Yesterday was real crazy and situata ishte e çmendur. Shpresoj që të mos përsëritet më. Policia bëri më të mirën, por ishin shumë pak. Ata u munduan të zgjidhin situatën. Nuk besoj se tifozët e Tiranës kishin ndonjë problem me lojtarët, pasi konflikti i tyre ishte me tifozët e Vllaznisë. Shpresoj që federata të vlerësoj këtë situatë që të mos përsëritet. Trajneri i Vllaznisë, kroati Jeronimo Sarin, akuzon federatën e basketbollit si organizatore të ndeshjes se nuk kishte marrë masat e duhura. Përfundimisht organizimi i ndeshjes nuk ka qenë në nivel siç duhet të ishte. Me 3000 persona në pallat minimumi duhet të ishin rreth 200 policë. Me siguri nuk e prisnin të ndodhte diçka e tillë. Sekretari i përgjithshëm i Federatës së Basketbollit, Kora Blazani, pranon mangësitë në organizimin e ndeshjes. Duhet kishin marrë masa akoma më ekstreme, duke ditë përplasjet që dy tifozërit kanë në vite të trashëguar me njëra tjetrën. Ngjarja është dënuar edhe nga klubi basketbollit Tirana me anë të një deklarate në faqen zyrtare në Facebook. Policia dërgoi në ndjekje penale disa nga personat e përfshirë. Pas dhunës, Federata e Basketbollit vendosi të shtyjë për të hënën sfidën që do të luhet pa praninë e tifozëve.